Și cum era o să știi ieri, bă, bă, bă. Bă, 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 zic cum ești un bară, nu. În bobe, nu mă însritali, te mi e cu i canțiu, schicea mea să cuci. Me që të lajmi net, jemi në fshatin Akrashtic të komunës Ushtris, ku dje tragikisht humbi jetën një 4-vjeçar në kanalin e Ivo Lepencit. Ekipi on ka me tentu me shku në familjen me Hana edhe me pa prej afër se si është gjendja e familjarve. S'mofulim, bobe nu mën s'lital, te mi ku i kanë cu s'hiqa me thonë kuqë. Po, apse, që ka kanë dojnë? Kanë o t'lek se kuqë dhe sanë zërët. E jo antarët e tjertë familjes që shjeni? Të mirë janë këta tjertë, na mjenë, po, që me posë mu të ata dhe kresurin. Baba dhe nona në spitalja, na? Po, të morë dhe zyrën. Gjanë djetrana? Qësh me thonë, manë, rrështë ty pëzdi. Sa ka qenë e shtirë për juve? Po, qësh të konë rao se shtirë, bëllë, bëllë. Bëllë, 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 si ku me që më barënë. Ka të rjetë më. A ka dalë veta? Jebre me lu po konë, jebre me lu po konë më një matë rëqëmë. E a i djali rëqëmë që ka ndohë me të të sëpana? Ku gjusë sënë, po, ko, i vagelaj së më në nëzjerë, sa i pëllë e penë që është i malët, së më në nëzjerë, aj. Sa orë kërkime i kam bo? I kam bo të vëlloj, nuk e ti gjeni në dhejtura, dhejre një tjurë, po. A ka më bo sot varime? Po, në sa ora? Në gjoshtë. Ekipi unë arriti që ta viziton të familjen Mehmeti, ku pa ta mundësin të bisedoj me njërin ka prej antarëve të familjes, saksisht djalin e Agjës të prindit të 4-vjeçarit, ku ndër të tjera është tregoj se gjendja familjarëve të tjera është mjaftë e rënduar, sidomos e prindve të djalit, ku tha se ata momentalisht ishin në spital duke u mjekuar.